Ndodhemi në Rrashbull, Durrës. Arsyeja që kemi ardhur në Rrashbull, kemi ardhur se do shesim te 4 kaçën këtu, por nuk do shitet gjithë objekti, do shitet vetëm gjysma e objektit. Atëherë, kemi një sipërfaqe toka truall 150 metra katror, plus kemi edhe 600 metra katror kemi tokë këtu. Atëherë, këtu kemi 400 metra katror ndërtim. Kati i parë që t'ja u theksoj është garazhde. Kati i dytë është i mobilum 2 plus 1. Kati i tretë është 2 plus 1 i parregullum. Kati 4 është 2 plus 1 i parregullum. Nga kati 4 shifet gjithë Durrësi në pëllom dorës. Pra jemi në Rrashbull. Në rast se ti apo miku jot doni të investoni, investoni të sigurt, çdo gjë me dokumenta, çmimi 140.000 euro, doktor Gjon. Super okazion. Gjysma këtij pallati 140.000 euro. Nëse do dikush me ble gjithë, 280.000 euro. Në rast se ka dy baçanekër, dy motra ose dy vlezër, ne kemi mundësinë që t'ja krijojmë për shitje i gjithë objektin. Sepse këto janë dy vlezër dhe mund ta shesin të dytë. Investoni të sigurt. Secili ka nda me vetë letrat, letrat janë ndara, s'ka probleme. Ne shesim këtë gjysmën, për momentin. Nëse do dikush gjithë, e shesim gjithë. Ju përshëndesim.